الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall që na i ka dhënë të mirat e ti, e një prej të mirave më të mëdha të Allahut Azza wa Jall është që na ka udhëzuar këtë islam. Mirë po, njeriu munal edhe me i numru të mirat e Allahut Azza wa Jall, atë janë të panumërta. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kur'an, wa in ta'uddu ni'amat Allahi la tuhsuha. Nëse dëshironi të numroni të mirat e Allahut, ato nuk keni mundësi me i numru kur. Ato janë të panumërta. Innel insane le dhalumun kefar. Pastaj ka vazhdu ajeti duke thanë, mirë po njeriu është zullumqar edhe mohues i të mirave të Allahut të lartësuar. Këtë ajet unë kam qef me përkujtu çdo herë, se shkaku që njeriu shpesh herë bën lëshime në vetë vetën e vetë, shkaku që shpesh herë njeriu është i shkujdesun ndaj urdhrave të Allahut Azza wa Xhel, është për arsye se i harron të mirat që Allahu ja ka dhënë. Është për arsye se njeriu i harron të mirat e Allahut Azza wa Xhel që ai ja ka dhënë. Sikur njeriu të shndal edhe të shmendu për të mirat e Zotit Azza wa Xhel, për të mirat e krijuesit gjithësisë, edhe e kish vërtetu, e kish pa që më të vërtet Allahu Azza wa Xhel është ai i cili laqad khalaqna al-insana fi ahsani at-taqwim, është ai i cili e ka krijuar njeriu në formën më të përsosur. Nalësh edhe i mendon këto përsosmëri për të cilat Allahu Azza wa Xhel e ka pas qëllimin. E sheh se më të vërtet ti si krijes je i mbështjellur me mirësitë Allahut Azza wa Xhel. Ti nuk je si një zvaranik, nuk je si një kafsh, nuk je si një gur, nuk je si një ashtu e si kështu, po i flas krijesës jo njëri, jo juve në përgjithësi, po jo vetëm ju, po krijesës njëri. Kur njëri unë alet edhe i mendon këtë të mira, edhe e sheh që po jeton në mirësi të Allahut Azza wa Xhel, atëherë, ai si krijues, a vlen, apo a meriton mëkatin tonë. Qëfar peshe ka mëkati jonë kundrejt të mirave të Allahut Azza wa Xhel? E onë, sonte, me juve bashkë, kam pas qef me unal rrëth shfrytëzimit një mirësijet Allahut Azza wa Xhel që nga ka dhonë neve. Apo me unal me një kanë tjetër mos keqpërdorimit, mos shfrytëzimit të gabueshëm një mirësijet që Allahut Azza wa Xhel neve nga ka dhonë. Edhe ajo është mirësia e të parit, shikimi. Shikimi është një për mirësive të Allahut Azza wa Xhel që ja ka dhënë krijesës njëri. Është një shqis e të pamurit, e të pamurit, njëriu për mes të cilës i sheh gjanat. Për me undal edhe me shiku pse po folmi rrëth kësaj cilësie, mjafton me thonë se, mjafton me kujtu se i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam, nuk ka pas ndonjë të mirë që ka ekzistu, apo që ekziston mbi faqen e dhëut, vetë se gjemi nga ana e pejgamberit aleyhi sallatu wasallam udhëzim. Vetë se gjemi nga ana Muhammedit aleyhi sallatu wasallam udhëzim se si me e përdor atë mirësi. Anën tjetër, nuk ka të keqe që ekziston mbi faqen e dhëut, vetë se pejgamberi aleyhi sallatu wasallam na ka paralajmëruar për të. Na ka paralajmëruar edhe na ka mësuar me u largu prej saj. Pse kjo? Për më na vështirësu jetën? Jo. Realiteti është krejt e kundërta. Se jeta e njeriut nuk ka vlerë atëherë kur është pa iman. Jeta e njeriut nuk ka pesh edhe në këtë dunja, edhe në ahiret, në rast se ajo bëhet
ajo bëhet vetëm shkeleshko. Ajo bëhet të i njek qefet edhe dëshirat individuale apo dhe ato cytet e shejtanit. Po më të vërtet, jeta njeriut është jetë atëherë kur i përmbat udhëzimeve të Allahut Azza wa Jall. Kur i përmbat udhëzimeve të Allahut Azza wa Jall. Është interesant dietarët islam shikimin e kanë thonë, e kanë definu, apo i kanë dhënë një definicion, po thonë, të brendshëm, interesant. Kanë thonë se për me arrit deri të zemra, porta ma e letë, porta ma madhe është syri. Për me arrit deri të zemra, porta ma e madhe, edhe ma e lehta për me arrit deri të zemra është syri. Çka është kjo? Kjo do më thonë se kur njëri u shikon diçka që është haram, ajo është port që më kati ka më dëpërtu dhe në zemër. Ajo është që ka më dëpërtu më kati edhe në zemër. Atëherë kur njëri ju e runë shikimin e vetë, është një ti vetë se ja ke mbyllë një prej portave më të mëdha më katit, ja ke mbyllë një prej portave më të mëdha shejtanit, që ajë mos më dëpërtu në zemërën tënde. Që ajë mos më dëpërtu me zemërën tënde. Ai njeri që në realisht jalshon frenat, me jalshu frenat vetë vetës, synit, ai bën vetës në jetën e ti, në dynjatë dhe në ahiret, zarar të madhë. Ai i bën vetë vetës zarar në dy botnat. Ibnul Kajimi e thot një fjalë, thot prishja ma e madhe, apo prishja fillestare e njeriut fillon prej synit. Kur njeriu thot, e sheh ato që ka është haram, mua të fillon prishja. On, dera ma e madhe, apo dera fillestare e mëkatit, është syni. Atëherë, kur njeriu fillon me pa diçka që ka është haram, atëherë, kur ti këtë mirësi e shfrytëzon, të Allahut Azza wa Jall, e shfrytëzon në formë të gabueshme. Ibn Kajimi thot kështu, kur njeri u thot shikon haram, gjënja e parë mas synit që prishet është mënduarit. Njëherë fillon me shiku diçka haram, pastaj tunajt me vetë vetë, tunajt dikon mendon ata çka ke pa haram. Pa marë parasysh a është në përmjet në rrugë kur ti ecë sheh diçka çka realisht ndalot me pa, ndalot me këshyrë, apo atëherë kur ti nalësh para televizorit, apo në i serial, apo në i film, apo më slasmi për gjana edhe më të rrezikshme. Gjënja e parë po që fillon të prishet pas syrit, është mënduarit. Njeriu mendon haram. Pastaj, një herë, kur fillon njeriu me mendu haram, dikur, në fillimisht, i refuzon ato mendime, i largon, mundot me i largu. Mos me zonë vend dhe dhe vetën e ti. Dikur, thot, kur vazhdon kështu, gjëja tjetër që vjen me uprish është dëshira. Fillon njëriut me indryshu dëshirat. Fillon me dasht haramin. Fillon, thot, me dasht haramin. Pastaj, prishet të vepruarit. Ose vepron, ashtu që është po sheh, edhe ti, e sheh një mashkull një mkatar prej meshkujve, të e boni prej gjunaheve, një herë fillon të mendu, ha, edhe unë t'i shakon aty, pastaj fillon të e dasht atë vepër, atë mkat, pastaj e bën vetë mkatin, edhe është fjala e vendos, ma bani halal, e vendos me bëhat mkat, veç me s'tu martë rasti, thu, pastaj je i vendosun edhe e vepron mëkatin edhe e vepron veprën e ligë. Kjo është forma qysh njeriu arrin deri tek mëkati. Pra fillon me një shikim të lehtë, fillon me një shikim të lehtë edhe arrin deri tek mëkati apo deri tek ndytësira të cilën ti
e ke pa. Prandaj, ky dietar thot, për me ndërtu zemrën e pastër, zemrën e lirë, për me ndërtu një zemër të shëndosh, edhe një trup të shëndosh, për me ndërtu një shpirt të shëndosh, është fjala për me qenë ti krijes e Allahut e nënshtruar, porta e parë që dush mi ambyllë mëkatit, është syni. Thot Allahu Azza wa Jall në një ajet kuranor, apo në dy ajete kuranore, në surët un-Nur, thot, wa kullil mu'minina yaghuddu min ebsarihim, wa yahfadhu furujahum, dhalika azka lahum wa athar, wallahu khabirun bima yasnaun. Pastaj ajeti tjetër thot, wa kull lil mu'minati yaghuddu min ebsarihinna. Vazhdan ajeti, thot, porositi ti o Muhammed besimtarët, porositi, thua ju besimtarve që të kenë kujdes shikimet e tyne, ta ulin shikimin, ta ruajn shikimin, edhe ta ruajn nderin e tyne, është fjala, çka do që ka të bëj me nder, e ka për qëllim ajeti kuranor. Kjo thot është më mirë për ta, realisht edhe nuk ka zgjedhje tjetër. Për më shpëtu njeriu nuk ka derë tjetër. Kjo është më e mirë kur të vijemi në shprehje, a me vepru mëkat, apo mos me vepru mëkat, ne thëjmi që kjo është më e mira. Për ndryshe nuk ka zgjidhje tjetër për më shpëtu për para Allahut Azza wa Jall, përveç se në rast se jemi të kujdesun ndaj ruajtjes së shikimit, edhe ndaj ruajtjes së moralit. Pastaj thët, Wallahu, alimun bima yasnaun, thët me të vërtit, Allahu është i dijshëm për ata çka ata veprojnë, njerëzit veprojnë. Pastaj Allahu Azza wa Jall i drejtohet grave besimtare. I thot pejgamberit alayhi salatu wassalam, thuaj ti grave besimtare. Thuaju grave besimtare an yaghuddna min absarihin, që edhe ato ta ulin shikimin. Edhe ato të mos kçyrin shumë. Pastaj porosit vin të njëjta, le ti ruajnë, le ta ruajnë nderin e tyre, porosit vin të njëjta sikurse për edhe për meshkujt. Transmetohet nga sahabiu i ndershëm Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë: "Adminu li sittan adminu lakum al-janna." Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, "Mi garantoni mu ju 6 gjana." Më jepni premtonë mu për 6 gjëra që s'keni me i bë. Atëherë unë po ju garantoj juve xhenetin. Pra, xheneti po ju garantohet njerëzve në proporcion me ruajtjen e këtyre 6 gjanave. Atëherë ti sarun vetveten në këto 6 gjana, as edhe do të kesh problem përpara Allahut Azza wa Xhel, e në rast se ti ruhesh prej atyne plotësisht, pejgamberi alayhi salatu wasalam po të garanton. A ka garanci më të mirë, ndërun vllazni më të mirë se sa garancia e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ku ai nuk ka fol kur për mendjes vet. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga hamendja. Ai flet vetëm ato çka un Allahu subhanahu wa taala t'ia shpalli atij. Por kjo është garanci e sakt. Kjo është garanci e vërtet që ka me konsumu secili njeri i cili ruhet prej këtyre 6 gjanave. Thot, asdiku idha haddethtum. Thot, kur flitni, thua jenit vërtetën. Mos gënjeni, mos ndryshoni fjalt, mos shpefni, mos ishtoni fjalt. Krejt këto bojnë pjesë në këte. Pastaj thot, wa aufu idha ahedtum. Thot, mbajeni premtimin atëherë kur premtoni. Mos e theni premtimin. Wa addu idha utmimtum. Thot, pjesa e tret, apo porosia e tret e pejgamberit alayhi salatu wasalam, thot, kur ju jipet diçka emanet me rujt, qënë emanetin dhe i fund. Qënë emanetin dhe i fund. Pastaj thot, wahfadhu furujakum. Thot, ruajini
organet gjenitale, është fjala ruajuni nga zinaja, ruajuni nga çdo gjë që është haram e që ka të bëj me pjesët e turshme. Ruajuni nga çdo gjë që është haram që ka të bëj me pjesët e turshme. Pastaj thot, wa guddu ebsarakum, aty ku neve na duhet thot, ruajeni shikimin tuaj, pjesë e garancisë pejgamberit alayhi salatu wassalam për me hynë xhennet, edhe ruajtja shikimit. Edhe e fundit, wa kuffu aydiakum, ruani duar tuaja, apo ruani të gjitha gjymtyrët, pjesët e trupit, nga ajo që është mëkat. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, njëherë për hera ju ka drejtu sahabëve duke i thonë, iyakum wal julus fit turuqat, i ka thonë, ruajoni, edhe mos rreni, mos qëndroni rrugve, mos ulni rrugë. Ata, disa prej sahabëve ju kanë drejtu dhe i kanë thonë, oj dërguari Allahut, ndodhë që na nuk kem ku me shku, s'kem që ka me bo, edhe të bohmi në rrugë, rrimi në rrugë, bisedojmë në rrugë. Pejgamberi a.s. ju ka thonë, në rast se e shihnit pa tjetërsushme, atëherë, jep janë i hakun, i dini këtë hadith, jep janë i hakun rrugës, jepja një hakun rrugës. I kanë thonë, oj dërguari Allahut, qka është mi adhon hakun rrugës? Pejgamberi a.s. porosin e parë që ja ka dhonë, i ka thonë, guddul basar. Ka thonë, ruajeni shikimin, ullë në shikimin, mos këshërni. Para mëndon e vlazni, atëherë kur Medine ka qenë shteti islam. Atëherë kur besimtarët janë konë besimtarët më të mirë të këti umeti, sahabët. Janë konë njerëzit më të mirë në këtë umet. Edhe si kur më mundu na me ju afru, aty në smuj me ju afru. Ata i ka porosit pejgamberi a.s. ullë në shikimin. Po çka muj me thonë në nënkote sotme? Pastaj i thot, wa keful edha, largojeni pengesat në rrug, apo dhe mos i boni dikujt pa drejtësi, wa ruddu selam, këthejeni selamin, wa mur bil ma'rufi, urdrani për të mirë, wa në hëu anil munker, edhe ndalani të tjeret nga e keqja. Kjo është mjadon hakun rrugës. Pra, kur jemi të kë ruajtja shikimit ndër rrumë vlazni, para mendojeni sa mëkatet janë ditën e sotme. Atëherë kur femra në mesin ton, në këtë shoqëni, në venet ku na po jetojmë dhe po frekuentojmë, femra menzi spret me u zhvesh, menzi spret me ngrit një temperaturë, edhe me dal ashtu siç besimtari i del vetëm burrit vet. Ndërsa motrat tona dalin edhe i ekspozohen njerëzve, për njerëzve në qytet e në punë. Ato janë motrat e tona, ato janë grat e tona, ato janë bijat edhe vajzat tona. Pejgamberi a.s. në ka urdnu me ullë shikimin. Në ka urdnu me ullë shikimin në njërë që me urujt pejsaj, me urujt prej të kësijave që i shohmi në rrugë. Gjithashtu, e keqja e madhe, kjo është ajo morja për cilën pejgamberi a.s. në ka urdnu. Për para mendojeni që dashtë të kësijat që jenë shtu. Televizori, programet televizive, gjo e cila nuk ka emision i cili shfaqet në televizor veç se ka me pas ndo harame edhe ndalesa. Ka me pas harame edhe ndalesa. Shpesh her ja bojmë let vetës, hajtë se në këtë emision po përfitojmë. Aty lëshohet një muzikë për cilëse. Lezohet në një anë zoni, me një anë lëshohet një muzikë për cilëse. Mirë, a jemi ndalë në i herë vetën me e pytë edhe me thonë, qka në rrasë se nuk po e shohune, nuk po e shikoj një emision që folë për kafshë.
Apo jes mbrapa? A ka më pyet Allahu Azza wa Jall fazani sa pufla i ka? 5 a 10 a 20. A ka më pyet Allahu Azza wa Jall për llojet e peshqve? Sa janë? Jo. Ti ke më dhon përgjithësi për dijen që ka të bëjë me fen. Dijen që ti e ke marrë edhe veprat tua me të cilat ki me vepru. Apo ke vepru. Ke më marrë përgjithësi për ato që ka ti ke pa, për ato që ka ti ke dëgju. Pandaj, mos t'ja bojmë vetit të lehtë. Shpesh herë, kur na e shikojmë televizorin. Sa që në shumë të në rasteve gjemë, dikush edhe dersët kur i manë, pa janë gjitë një ilahi, një vikë, shtu të pepeboj, një ilahi apo një muzikë, pa janë gjitë një pjesë të saj nuk e lojmë. Se kjo është pimbetjeve të ignorancës, gjahiljetit njerëzve. Nuk mujnë me lonë vetëm me ders, apo vetëm me kuran, po në fillim janë gjesi një ilahi edhe në fund një ilahi, se zbon pa u shëshnu me muzikë. Kjo është sprova e ditëve të sotit. Gjithashtu, telefonat celular, po i përmendi këto gjana se qëto gjithë përsh dhe ditë po në shëshrujnë. Telefonat celular. Sa e sa njeri bon gjuna, pa e ditë që të bo gjuna. Pa e din, po që si kujtohet. E merë e hap një faqe, anëve ka reklama. Kur ti thojsh mos e hap, thot une po do të me lezu lajme. Thuti se, aj do të pa tjetër me lezu atë faqe për me marë vesh politikën. Edhe politika në to ka metë. E arsyeton leximin e lajmeve, edhe nuk ka kujdes ndaj shikimit. Tani, është e vërtet që femra muslimane i doket të shumtume. Para ta besimtari, i kohëve të sotme, mundohet me marë pamjen e atyne që ishe. Femra muslimane, edhe pse mbulohet, mundohet me marë pamjen e atyne femrave që janë modele me mbulesa, apo janë femrat cilat janë të pamoralshme. Ku është shkaku? Është shkaku i qëti synit. Problemi është të kisy. Është shumë e keqe me mendu, vlazni, një femër muslimane mbulohet. Për hirë të Allahut Azza wa Jall, flion, në ditët e sotme, se kanë, kërkan rreth në familje që është me islam, mbulohet. Me kalimin e kohës, tu pa modele, tu pa që shpo mbulohen ato, e vënon një shami që ma mirë është mja hek, sësa me lonë me atë shami që është ashtu. Sepse për para, para se me vënu mbulesen, është vesh ndoshta me funde e me fustanat gjatë, që nuk i kanë ekspozu pjesët e trupit, ndërsa pasi është mbulu, është vesh në pantollë, në pantollona. Kjo është atëherë kur prishet syni i njeriut, edhe ja shkatron zemrën. Ja shkatron zemrën, edhe nuk e merr vesh se çka është mëkat edhe çka është sevap. Për me shku në pikën e fundit, unë prap ju kisha referu fjalëve të Ibnul Qayyimit që i ka thonë në librin e vetë Gjevabul Kafi, e ka një liber, edhe flet në lidhje me ato se çfarë i sjell njeriut ruajtja e shikimit. I kemi nda 11 dobi që do t'i kalojmë shpejt insha Allah, edhe me ndihmën e Allahut edhe me lejen e tij shpresojmë që ato më i përvetësu edhe më i mësu edhe më i praktiku në jetën tonë. Thotë ruajtja e shikimit parimisht besimtari do të më paramendu se ti je tu e kryni obligim të Allahut lartësuar. Dije që je tu e jetësu një obligim të Allahut Azza wa Jall. Që kjo me qenë qëllimi ytë parimor, edhe parsor. Me qëta ti me u knaq. Mos me ndo qëka të ka ik. Mos me ndo qëka të ka ik. Po me ndoje që jetu e qu në vend një urdhën të Allahut Azza wa Jall. Lumëturia e njeriut e realt është lumëturia e imanit. Lumëturia e islamit. Pra në rast se ti e knaqë Allahun Azza wa Jall,
me veprën tënde, dije që e ke fitu atë lumturin që nuk e ka kërkush për pos ati besimtari, për pos besimtarit. E ki lumturin që e fiton këtë dënja, edhe ajo që ka është marëndësishme, lumturia e ahiretit. Se na banëm ndërlidhjen në fillim, kur ti erun shikimin, erun edhe zemrën, erun edhe të menduarit, erun edhe vetën nga mosranja në mkat. Gjëja e dytë është se me ruajtjen e shikimit, ruajtja e shikimit është pengesë, është pengesë që njeriu mos me kap shigjeta e helmume. Mos me kap shigjeta e helmume. Edhe ajo kush është vllazni? Shigjeta e helmume është çytja e djallit që të shon ty në zinë. Është prej sebepeve kryesore e cila ty të mbron nga mosramja në zinë. E treta është ruajtja e shikimit e bën njerion që me dasht Allahun Azza wa Jall edhe ma shumë. Me dasht me përjetu dashurin dhe Allahut Azza wa Jall. E bën njerion që aj me qenë i kujdes shumë edhe ndaj urdrave tjera të Allahut Azza wa Jall. E bën të kujdes shumë që aj murujt edhe ndaj mkateve tjera ndaj Allahut Azza wa Jall. A ke pa një njeri i cili e run shikimin, nuk e sheh një këngëtar të kënu, apo një këngëtar e femën, sepse është haram edhe e dëgjon këngën. Ska mundësi. Sa ai që e ul shikimin e run edhe veshin. Pra ruajtja e shikimit të bën ty që me urujt edhe prej mëkateve të tjera. Të bën me urujt edhe prej mëkateve të tjera. Ndërsa mos ruajtja e shikimit të bën që me bë mëkate të tjera. Përveç shikimit bën edhe mëkate edhe me vesh, edhe me vepra, çuse bën ndërlidhje në fillim. Plus, mos ruajtja e shikimit është shkak që njeriu e largon nga Allahu Azza wa Jall. Njeriu e largon nga Allahu Azza wa Jall. E katërta është ruajtja e shikimit ja forcon besimtarit zemrën. E bën më të vendosur në ato çka ai ka e ka për një jetë për me kry. Ai që agjeron edhe shikon haram e ka shumë më të vështirë me punu, me agjeru. Ai që agjeron edhe run shikimin e ka shumë më të lehtë me kry edhe atë ibadet, atë adhurim. Ndoshta krejt pineve e kemi mri këto. Thot, vallahi, shumë e vështirë e pata me falë namazin. Pse? Të ardhë rrugës, shka shumë lazni që kanë thonë, pash haram. Pash diçka çka sudesht me fa. Pra kur një shikimi vetëm, ty të shkakton me ta mos me qeni koncentrum namaz, atëhere, çka në rase je i shkujdesën gjatë gjithë ditës edhe gjatë gjithë jetës. Thot Ibnul Qayyim në pikën e 5, thot ruajtja shikimit, besimtarit janë ndryshon zemrën. Besimtarit janë ndryshon zemrën. Ashtu thot si që shkujdesja në shikim, kur s'ki kujdesje në ato çka e shikon, njeriu thot i sjell një errësirë. Errësirë në shikim, errësirë në zemër. Njeriu i cili shikon haram, thot Allahu Azza wa Jall, i sjell errësirë në zemër. Pastaj e përmend ajetin kuranor, thot, Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ajetin që ne e lexuam në fillim, të thuaj ti besimtarëve, edhe në ajetin tjetër besimtarëve që ta ruajnë shikimin e tyre. Pastaj thot ajetin tjetër të Allahut, të Kuranit, ku Allahu thot, Allahu nuru samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fihi misbah. Shkurtimisht çet ajet kuranor thot Allahu është nuri, drita e qiejve dhe e tokës. Çet pjesë po përkthejmë. Drita e tij, drita e Allahut i shëmbllen shëmbllen me atë të një kamareje, në të cilin ndodhet një lamb. Apo një fener, po i thojmë, në cilin ndodhet një lamb. Këtu ponalet në ajeti, me cilin argumenton Ibnul Qayyim. Pastaj thot, e komenton këtë ajet kuranor, thot, fjala është për dritën e Allahut në zemrën e besimtarit.
fjala Allahu nuru semawati wal ard, Allahu është Allahu është drita e qiellit dhe e tokës, drita e tij i shëmbullon, është fjala thot për dritën e Allahut Azza wa Jall që është në zemrën e besimtarit, i cili i ka quë urdhrat e Allahut në vend. Pra, kur të thomi Allahu është drita e qiejve, nuru samawati wal ard, e qiejve dhe e tokës, është fjala për dritën që Allahu Azza wa Jall i a jep besimtarit në zemrën e ti. Cili besimtar? Ati besimtar i cili i pason apo i praktikon urdhrat e Allahut edhe ndalohet prej ndalesave të tij. Për çë dritë është fjala? Është fjala për çë dritë. Thot kur njeriu, pastaj vazhdon edhe thot kur njeriu i pason thot obligimet apo i çon vend obligimet e Allahut dhe ndalohet prej ndalesave, Allahu i hap zemrën, i pranon lehtësisht mirat. Edhe kënaqet me atë islam që e ka. E kundërta e saj, thot ai i cili largohet apo bën mëkate edhe nuk i pason udrat e Allahut Azza wa Jall, thot Allahu ja çon i çon errësirën e mëkateve apo rret e mëkateve e ndjekin ata kudo që shkon. Është fjala që në çdo vend që ka me shkuaj ka me bën mëkat. Ku ti i pët mundësia, a i vetëse, kime pa, tu i bo gjuna Allahu Azza wa Jall. E gjashta, thot, ruajtja shikimit është shkak që njeriu të jetë i kujdesshëm, edhe në këtë mënyrë e dallon të vërtetën nga e kota, e dallon të mirën nga e keqja, edhe e dallon të vërtetën prej të pavërtetës, prej gënjeshtrës. E shtata, thot ruajtja e shikimit i jep zemrës e njeriu qëndrueshmëri. I jep zemrës qëndrueshmëri në ato çka ashtu e pasu. I jep zemrës fuqi edhe forcë. Pra kur ti erun shikimin tënd, i run veprat e tua. I run veprat e tua. Allahu thot atij që erun shikimin, i ja jep gjuhën e argumentit. Njerëzit bindën me fjallën tënde. Njerëzit e pranojnë fjallën tënde. Allahu Azza wa Jall ta jep gjuhën e argumentit. Thot ta jep ty mbretërin e forcës edhe të fuqis ndaj të tjerëve. Jo, murreh me ta, po është fjalla që ti je mbizotrus ndaj të tjerëve me një vend ku edhe ata janë. Njerëzit thjesht nuk lëmutitin shumë në prezencën tënde. Përball është fjala përball atyre që janë në Islam. Pastaj e përmend ajetin e përmend një ether thot alladhi yukhalifu hawahu yafruqu shaytanu min dhillihi. Thot çu ky ether për një prej sahabive thot ai i cili e kundërshton epshin e vet, shejtani nuk ka vend te ai. Çytjet e shejtanit s'kan nuk të vinë ty. E teta, thot, ruajtja e shikimit është shkak që shejtanit ja mbyll rrugën për me hinë zemrën tënde. Shejtani, thot, në fillim e përmendëm, shejtani shumë lehtë futet në zemrën e besimtarit, në zemrën e njeriut për mes shikimit haram. Edhe kjo, aq lehtë e ka shejtani me ndiku të ti për mes shikimit, edhe aq shpejt ndikon sa që, thot, edhe era një objekt i cili është i hapun, veç më mboles, nuk ka dyrë edhe dritare. Thot, ma shpejt shejtani hynë në zemrën tonë dhe përmes shikimit, se sa që hynë era në atë objekt që është pa dyrë dhe pa dritare. Apo? Kështu thot i nërka jimi. Pasta i vazhdon pika e nëndë edhe thot, ruajtja e shikimit, thot, nëse njeri u thot gjithmonë, mendon edhe merret me të mirat për vetë vetën e ti. Mundohet që mi a kushtu vetë vetës jetën. Pra është fjala, njeriu merret me i bo mirë vetës vetë. Mos mu marrë me punë të huja, mos mu marrë me punë të liga. E përmison vetën e vetë,
e edukon vetë vetën e vetë, edhe me këta edukon edhe të afërmit edhe familjen. Po në moment thotë që njeriu thotë merret me shikimin, atëherë kjo ja sjell ata që ai më marr për punë të huaja. Ka më marr edhe me ata që bën mëkat, edhe me ata që nuk bën mëkat. Edhe jeta thotë ekziston thotë një lidhje shumë e rëndësishme ndërmjet zemrës edhe shikimit. Është kjo lidhje aq e fortë sa që nëse prishet njana prej tyne, prishet edhe tjetra. E në rast se përmisohet njana prej tyne, zemra dhe shikimi. Në rast se përmisohet njana prej tyne, përmisohet edhe tjetra. Këto janë, unë i pas në bo 10, jo 11, sa thashë fillim, këto janë disa prej pikave që fiton besimtari nga ruajtja e shikimit. Allahu Azzawajal në boft neve, në boft neve për atyne që e ruajmë shikimin kudo që shkojmë, kudo që dalim, kudo që jemi. Se vetëm e ruajtjen e shikimit vllazni i ruajmë zemrat tona. Atëherë kur i ruajmë zemrat tona, kemi me i ruajt edhe veprat tona. Një kryesore, ajo çka është më e rëndësishme në jetën e besimtarit, çka do që ai bën, çka do që ai vepron, është se do të ketë parasysh se elem jalem enë Allah e jara, thëtë Allahu Azzawajal në këta jetët, a nuk e din ti se Allahu me të vërtet të sheh ty. Kujtoj e që Allahu është të po. Mjafton kjo që ti më unal prej këti mkati edhe prej gjitha mkateve tjera. Hadha wa sallallahu ta'ala ala nëbina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Nëse ka dikur diçka me shtu, me pyet, me vet, me faksu.